këtë emision do të flasim për të arriturat dhe sfidat me të cilat është ballafaçuar gjatë këtij viti, por edhe më herët, fabrika për prodhimin e tubave të ujësielësit dhe kanalizimit Ferplas në Ferizaj. Gjithashtu do të flasim edhe për planet që kjo fabrik synon t'i realizoj në të ardhmen dhe për shumë shka tjetër rreth kësaj fabrike. Gjatë këti viti, ajo ka pasur suksese në realizimin e pritshmërive të saj, si në rritjen e besueshmërisë në këtë kompaninë nga ana e klientëve të saj, si dhe në realizimin e objektivave të saj, njëkohësisht edhe sfida sidomos në eksportin e madhrave jashtë shtetit. Muj me thonë se Ferplasti në këtë vit ka pasur disa suksese dhe mendojmë se përkundër vështërsive cilat i kemi hasur, prap kemi arritur të realizojmë objektivat tona, në qoftë në aspektin e realizimit, në qoftë në aspektin e organizimit, në qoftë edhe në aspektin e përmirësimit të kualitetit dhe departimit në tregjet rejanale, kështu që edhe krijimin i besimit më të madh tek blerësit se prodhimet tona janë të nivelit dhe të kualitetit të mirë. Këto janë ato suksese që neve na bajnë me undije mirë. Përsa i përket këtyne tregjeve, muj me thonën se nuk jemi shumë të knaqur, sidomos me politiken proteksioniste të cilën e ka përdorur Shqipëria, duke pasur parasysh se Kosova dominon me produktet e plastikës ndaj në tregun shqiptar, po kështu edhe në produktet e lëngjeve, ata kanë përdorur një politikë proteksioniste duke qitur një taks, të cilin ata e quajnë taks të mbrojtjes së ambientit, në 35 cent për kilogram, që ata i kalon edhe masën e doganës, dhe me këtë masë, që unë e quaj represive, ka rritun që me na preashtu e prej tregut shqiptar. Tash për tash, në tregun shqiptar jemi dominojmë apo jemi prezent vetëm ato produktet cilat enda ata s'kan arritun me imbulu e prej tregut vetë vendorë, që i kanë munges. Kjo është aja e meta, kemi reagu edhe tek qeveria jonë, kemi reagu edhe në të gjitha institucionet se përdorimi kësaj mase proteksioniste është në kundërshtim me gjitha rregullat, është e palogjikshme që 35 cent përdoren si mase për mbrojtje në ambientit, kur dihet se tubat nuk e ndotin ambientin. Mirë, por qëllimi esencial është mbrojtja e formës proteksioniste ndaj produkteve apo prodhimeve të Kosovës, në rastin konkret plastikës. Kemi bërë një analizë dhe deri tani, vitin e kaluar, deri në këtë kohë kemi pasur një eksport prej 2.500.000 eurove, tash kemi një eksport prej 1.430.000, do me thonën jemi në minus 800.000 euro në eksport mrapa, e cila ka orësi pasoj e kësoj mase që është përdorën nga politika e shtetit shqiptar me taksën që ne ka bu. Në rase thëmë përparsit edhe të metat, përparsit të una janë se na kemi insistu gjithë një medal me kvalitet. E meta jonë ka qenë se tu e mbrojt kvalitetin, disa herë kemi qenë me qmim ma të lartë se ata që prodhojnë prodhime jo kualitative. Dhe tash në fillim është dokun se po pengohemi prej produkteve jo kualitative, mirë por kjo e ka bëj efektin e vetë dhe tash kemi arritur në atë fazën që të gjithë e kuptojnë se prodhime tona edhe nuk dalin treg.
nuk dalin treg në rrasë se nuk i plesojnë kushtet cilat janë të parapame. Sa i përket masave të vendosura në rrafshin ligjor, fiskal dhe doganor nga Qeveria Republikës Kosovës, Krasniqi thot se për kompaninë Ferplast kanë qenë masa lehtësuese, duke përmendur në këtë rast masën për transport. Mund me thonë se masat që janë përdorë në qeverien e Mostafës për lejimin e të veshës në kofe dhe disa masat tjera kanë qenë lehtësuese sidomos për neve si prodhues, për arsye se pagesa e të veshës në kofe, ndërsa eksporti ka qenë pa të veshë, dhe kështu që ka ndiku në rritjen e masës të veshës kredituese. Dhe gjithnjën mentalitetin tonë është ndërtu me se në rrasë e vjen inspektori mundet me dënu asi edhe gjithnjë është ndërtu e me asi mirë, por me këto masa kanë qenë shumë pozitive, në kanë ndihmu e shumë, edhe nuk në kanë meton paret në parja jonë si të veshë kredituese tek shteti. Kjo ka qenë një masë lehtësuese. Ne jemi në kontakt me qeverinë, të gjitha vërejtjet ja u paraqesëm. Është e vërtet që ndoshta pak reagimet i kanë pak ma burokratike. Tash kemi masën lehtësuese që ne kanë përdorë, për shkak nëra se kemi për eksport. Nuk kemi nevoj ma unët mi qufë fare në doganë, vetëm dokumentacionin, vetëm në rrasë e dele kuqe që ka nevoj për një rritë testim, e që im kamionin, edhe kjo është një masë shumë lehtësuese, por prapë kemi masa cilat kemi bo vrejtje, për shembull, është një masë që në rrasë kryes zhdoganimi mrena tri orëve duhet me lëshu Kosovën. Interesi i neve ka qenë që zhdoganimi mu kryet në mramje, dhe në mëngjes me lëshu Kosovën në Vërmnis, për arsye se procedura e kret këti qërkullimit mallit gjatë ke dy ditë. Tash, me këtë pengesën që po thojnë mërena tri orëve, do atë me lëshu Kosovën, tash neve përna gjatë një procedurë tri ditë, përna kryon shpenzime të panevojshme, edhe pse Kosovën nuk e dom tanë kjo mos, nuk e prej kasën bugjet, tash, nuk e prej kërkun, po është një mos administrative cilën ju ka mbet ashtu edhe tash pritojnë, e përdori shprejnë pritojnë mi hije me bo një ndryshe. Shqyqoni, une gjithmon të qeveria Kosovës, sa herë e kom ngrit problemet, i kom donë në tri probleme. Problemet administrative, të cilat thash duhet vetëm me morë masa, se janë probleme burokratike që mund mos zhjellë pa, problemet që e prekin bugjetin e Kosovës, në to nuk preki kur, dhe në problemet që qeverisë i vynë mua angazhu, po që s'ka, që s'munet me vendosë, në këtë rast është të vizat. Ne kërkojmë nga qeveria që ne edhim që nuk munet aja me vendosë, po munet me indihmue në kontakt me ambasadat, kontakt me institucionet, me takimet, me shtetet, me zyrtarët e shteteve mujnë me ngritë këto si problem për me gjithë një formë, për me orë deri të morja vizave matë lehta. Ndoshta edhe në bostë fuqies biznisin, ndoshta mundet qeveria ose odat ekonomike, ose kush do paka shumë me lujtat rolin, me dokumentacione, me informata se kjo biznesi dhe së është interesumaj me lëshu Kosovën. Këtë drejtim, mendoj se qeveria i kishë ndimu shumë bizneset, në rrasë se do të arrinë të kjo. Do të, ose ndoshtë edhe të organizimit edhe të panajireve kolektive, për disa panajire që janë shumë transishme të organizohen në njërë kolektive, t'ju mundësohet viza më marë njërë kolektive dhe me pas mundësi me shkuen. Ne kemi pasë në rastin për shemëll, është dashtën me shkue, me vizitue për një teknologji në Itali, dhe vizën ja ka dhëmë për 6 muaj, përfasusit të Ferplastit, për këthysit ja ka dhëmë për një ditë. Dhe tash, aja ka ardhë
në pikën zero, për arsye se ai pa përkthyes nuk ka çka shkon atje. Pa pas përkthyesin e vet personal që jeni ato, dhe tash përkthyesit ja ka dhënë vetë një ditë dhe kështu ka dështuar. Janë këto problemet e bizneset. Po përkundër këtyre problemeve apet po përpiqemi me mbijetun këto rrethona që jemi. Viteve të fundit, si pasoje ikjes së të rinjeve në Perëndim, shumë kompani në rajon janë përballur me mungesën e punëtorëve. Kjo dukuri ka ndikuar negativisht edhe në kompaninë Ferplast. Ndërkohë, për punëtorët e saj, kjo kompani organizon trajnime për aftësim profesional. Është vërtet se është kriju një psikozë të punëtorët, vetëm qysh me dalë me shku në Gjermani, se atje me ndojnë që është krejt letë, dhe aja vedia se në rrasë i marë mi viza dhe të shkojmë atje të punojmë, ka ndiku edhe këto të na negativisht të punëtorët, duke një vetën se qysh shkojmë atje janë ma mirë, por kemi pasu në rrasë që punëtorët tonë kanë marë vizë, rrasë të konkret dy punëtorë, kanë shkua deri në Kroaci, janë përpjek atje me dëpërtu me bo dhe kanë pose ka qenë vetëm humbje kohës dhe janë këthyje në dhe kërë janë këthyje kanë kërku mu këthyje në vendin e punës dhe i kemi pranua prapë në këthim në vendin e punës dhe tash duket një relaksim, për arsye se është kriju një bindje se në rrasë dilet atje mund jetohet letë, mund të vihet deri te parja letë e tjera dhe kështu që ekziston aja vedije të punëtorë, mirë por me sa duket pas këtyne dy këthimeve prej Kroacijes pak o stabilizue, janë këthyje punëtorë të kanë kuptue aj që donë me punon, aj që zdonë letë përpichet me shkuve. Kompania jonë organizonë trajnime dhe tani ka organizu edhe një ekipe, një firme cila është specializume dhe është licencume për trajnimin e punëtorve dhe aja vjen dhe ju mon ligjerata, i njofton punëtorët për të drejtat, kushtet, mënyrën e sjelljes, mënyrën e veprimit, të gjitha dhe tash ata janë edhe në procedurën sipër dhe presim që të gjithë punëtorët me u certifikue me certifikata që janë të pregaditun për vendet e punës. Në të kundërten, prej këti vitit, asë një punëtor në Ferplas nuk mundet me punuen në rrasë nuk është i certifikum për me certifikaten bi punën. Dhe në rrasë punëtori nuk i njef, kërkuj me njëft të drejtat e veta, me njëft obligimet e veta, me njëft dëtyrimet e punëtori, gjitha duhet mi ditë punëtori, para se me ardhë në punë në Ferizaj. Ndërsa përsej përket specifikave të linjave prodhuse, ne kemi bo normative e si cilës linjë prodhuse, se qka si duhet veprohet dhe si cili punëtor i cili afsohet për atë linjë prodhuse, është i detyruar me njoft atë normativ, me di qka guxon me bo, qka s'guxon me bo. Dhe asë një punëtor nuk ka drejt me ju qasë një linje prodhuse në rrasë e nuk është i parapon për atë linje prodhuse. Ne i kemi linjat protokolle ku të regon se njerëzi që nuk janë kompetent nuk u gjojnë me kalu e linje prodhuse me ju afru linjes ku është me ngjyrë protokolle me ju afru e linjes prodhuse. Edhe pse sistemet e mbrojtjes linjes janë me standarte ndërkombëtare, janë të rregullume, janë të vendosur në shenjat, janë krejt, mirë por prap ka nevoj gjithnjë me qenë vigilant, gjithnjë me marrë me trajnimet punëtorve dhe gjithnjë me ju të regu punëtorve se cilat janë në rreziqe që muin me ardhën. Bile një aji cili na i tha një thonje, se në rrasë me një linë prodhon 40 vjetë aja përpichet që gabimin më të vogël me ta shfryzume. Dhe këto na javboj me dhije gjithmonë punëtorve. Për
Për qeverinë e re, e cila pritet të formohet së shpejti, Krasniqi thot se ajo duhet t'i ketë parasysh disa detyra në lehtësimin e zhvillimit të bizneseve, duke ditur që njëra ndër shtyllat kryesore për funksionimin e shtetit janë bizneset. Detyrat e qeverisë së re, unë e kisha dashtë që qeveria e re me u marrë edhe me na i kriju kushtet në harmoni me rajonin. Nuk jam i interesit, nuk është interesas i Kosovës me i kriju e kushte cilat e pengojnë biznisin, ose me u kriju ato kushte ku biznisi ende nuk është i pregaditun, se ne duhet të pranojmë se biznisin në Kosovë janë disa ende në qelullat filestare të zhvillimit tyre. Dhe kur krijohen gjitha ato kushte, ato masa, dhe nuk është në gjendje me i përballua se i krijohen shpenzime te për ta që në raport me rajonin ku ende nuk kërkohen ato kushte, në paraqesin penges në zhvillimin. Dhe unë jam i mendimit që gjithmonë zhvillimi i krejt kësaj qeveria duhet të aparcjen në raport edhe me zhvillimin në rajon, duhet të përdorin politika shumë më të lehta televizjeve në dogana, procedurat më të lehta, nuk jam për procedurat për me nale jupi bugjetit, prej taksa për kësi, për asyje se bugjetit do të më mush dika. Mirë, por une jam kërkuz gjithmonë i asoj që ato mosa që janë administrative, për shembol, që shembol, kër i bim disa modra, cilat dohet me morën prej agjensijës për produkte jo medicinale e lejen për me hyje mrena, janë disa adiktiva, dhe në rrasë e njëherë është morra e leje, dhe njëherë e ka dhonë ministria atë leje që ajë produkt të është i leju me hi, pse ka nevojnë mu përsërit në gjdo 6 mujë me shku me morët njëtë në leje me i vazhduhet, dhe me thonë kur këtu nuk është fjalla se dishka e dëmton shtetin oses. Mirë, por janë morën si në gjdo 6 mujë dhe tash nuk e ndryshon kërkush, ato janë barë për bizneset. Unë e mendoj që qeveria e re duhet me u marrën shumë me biznise, se baza e zhvillimit një shtetit është janë bizneset. Dhe unë i thëmë gjithë një bizneset janë si një bashkë, në rrasë e shë e bashkën të e ditë që janë një bashkë që atje, po pa hi e mrena, ti nuk e ditë që ka ka ato, edhe këtu, pa i vizitu bizniset, pa bisedu me bizniset, cilat janë problemet, cilat janë dhe që ka mundet me bëhe shtete. Nuk, du me thonë, nuk është e mjaftush me aja me morën vetëm me format burokratike. Na kemi shumë djemëtri që kanë specializu ose kanë kry shkolla, po problemi është që në aspektin teorik janë shumë të pregaditun, po në aspektin praktik ende janë largë dhe kanë nevoj me pos kontaktet me bizneset. Gjdo kontakt me biznesin i nxerën ato qka ka nevoj biznesi pa e pengu bugjetin. Ose ndoshta ndikon edhe me këto mosa ndikon edhe në rritjen indirektet bugjetit në rrasë ndimohet biznesi. Me gjithë vështërsit që është ballafaquar kjo kompani, ata shprehen të kënaqur me realizimin e projekteve, të cilat kjo kompani i ka zhvilluar gjatë këtij viti. Në treg për momentin, kur e dimi se Kosova ndodhet në atë fazën e rregullimit të infrastrukturës të vetë, dhe dihet niveli produktet më të kërkuara njëherë për njëherë janë prodhimet e tubave për nevojat kanalizimeve dhe tubave për nevojën e ushqyesit, por në këtë vetë është paraqitur edhe nevoja për vendosjen e tubave për transportimin e kabllave të energjisë elektrike dhe siç po shifet në këtë Kosovë në shmar një hap drejt asaj që sistemi energjetik me shkue për mes tokës dhe kështu që aja ka qenë edhe një prej masave që të na ka rezultue me shqitjen e gypave për nevoja transportit e kablave elektrike. Kështu, ndërsa
Ne kemi edhe linjen për prodhimin që quhet linja rotaryo se sjellse, ku i prodhojmë edhe pusetat e plastikës, prodhojmë edhe rezervuart për ujë. Njëtën ku e kemi edhe linjen për prodhimin e plakave prej masave plastiket për zirë me drutë, cilat janë rezistente ndaj ujit, cilat përdoren për kuzhina, për këto. Mirë, por me thonë drejten, ky prodhim ende nuk ka mujtë me gjithë tregun ashtu qysh e dëshirojmë, ende njerëzit nuk kanë arrit me kuptue se cilat janë ndë pozitive të këti prodhimit, me që nëse në Balkan jemi të fartë që kemi fillu me prodhue këtë prodhem. Mirë, por mund të them se edhe me te jemi të knaqën dhe i dikun, po jo në masën që e dëshirojmë. Si që në mesin e projekteve që, jo projekteve, po që gypat ju afrojmë në projekte që janë shumë do me thonë se, është edhe në projektin e aeroportit Prishtinës, ku Limaku është furnizuar me tuba të natë të dimenzioneve 1200 mm-she, dhe unë mujë me thonë se ata kanë qenë shumë të knaqën me kvalitetin e prodhimeve tona dhe kanë qenë të knaqën me kohën që ju kemi afrue, azhuritetin dhe gjitha, po kështu kemi fitu besimin edhe të firma Gjermane cila është tu investuar në PEJ, që quhet firma Strabag, në bashkëpunim me Treman Engineeringun e Shqipërisë, të cilat e kanë një projekt për ndërtimin e ujrave të zeza, ku do të amarojnë fabriken për pastrimin e ujrave të zeza, edhe kanë fillu e furnizimin të ne, që është një projekt shumë serios dhe jemi të knoqën, edhe ne mirë, por edhe për tyre nuk kemi pas asë një herë vërejtje në kvalitetin ose në forma tjera. Trendi prodhimeve në periudhën 5 vjeqare, gjithni ka pasu në trend të rritjes, edhe të fuqis punëtore, për asyje se janë fillue me 10 punëtor, ka shku dhe sot janë 64 punëtor që punojnë. Mirë, por kur flasim të fuqia punëtore, është një specifik tjetër, se zhvillimi i teknologjisë të mosa plastike shkon drejt automatizimit të teknologjive dhe tashti kemi ardhën në atë fazë që një teknologji me re, ma e modernizume, i vynë shumë ma pak punëtor se një teknologji e cila ka qenën ma heret, e cila ndoshta është doshtë me qenë 4 ose 5 punëtor të lidhën me një linë prodhu, se tashtë mi mjaftojnë 2 punëtor, për asy se këtë sistemi kryet mënyra automatike. Kjo është që kanë dikua që mos me shkua trendi i rritjes fuqisë punëtore në raport me zhvillimin teknologjik të ferplastit. Të prodhimet gjithni kemi shkua në rritje, kemi shkua në zgjerimin e asortimenteve të prodhimet dhe mërë në këtë një viteve kemi arritën që të prodhojmë e gypin dheri në 2 metra diametren. Dhe me thonën jemi prodhus të parë në Balkan që prodhojmë i deri në 2 metra tubin. Kemi arritën që të fitojmë një siguri të blersit. Kemi arritën që prodhimet tona të dëpërtojnë edhe në tregjet e bashkimit e Evropian si që është Greqia dhe janë pranua si prodhime të nivellet që i përgjigjen bashkimit e Evropian. Synim për të ardhmën e kompanisë Ferplast mbetet zgjerimi i kapaciteteve të linjave prodhuese dhe zëvendësimi tyre me linjat moderne duke pasur parasysh hovin e zhvillimit të shpejtë të teknologjisë moderne.